teşekkürler. Çok teşekkürler. Kukuvalyon efendi. Evet, yum knaç. Makak nu İbrahim Tatlises live, yum knaç. Se këtu Kosova da s'poka ku me shku me knu live, se krejt po knoj playback. Qështut ne? Po? Qok të shekyler, nuk kom nevoj për dhurata. Po kësht për unë i ti dhurata! A, për një mes ma ke prush dhurata mua, se unë e menova më si aj baba dimre, që arna u që zorë konu shyrum. Janë jem nona veres! Valahi, në krejt si tezi avandamit, po mdokësh. Pa i kështu e fort nuk jam veç, a, me kon kom djerin të bisedaj në këto qaste dhe minunte. Eve unë i gjithashtu. Më i të thash me kon kom djerin të bisedaj. A, se zor ben anë lyrëm. Unë jam mai bukri Kosovë që po zhjithë, se anë u të zorë konë shyrëm. Mister Kosova. Me ta falshu pak mi e kërse kajtë si qik jetë o më dokë. Për një me. Këqyre mëri vetën që shje bosi Bin Ladeni. Uhu, a di shka e mësim politikë se po vim po në arrestojnë se ta shë shko bushi. U, ti një me qyli se fort ki marak me zgatë, apo më kalëzë që shkallove për vitin e ri. U, jëmë gnash me hatamin. Jo, valla tonin haje vetë. Haje vetë? E vetë. Më i nuk thash me për hatamin frajerin te me hetë fort e ka emnin, bile është i fort, është të rënë vili vili didingë. Kaka? Ferida, abla, qka ushtron edhe njëherë? Vili, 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 ding, ding! Qka? Vili, vili, ding, ding! A, bravo. Kokit knaq dhe me ka? I njeve tu hongër smoka, garanti një knaq ma shumë. Allah, i e smoka me qëta piqa! Edhe kur gjithë kemi hongër në qëta piqa, kujtë e kom gatu i bukëllë muqe. E te kom ta përgjisët e ka hongër atomi për toke ka qitë. Po dhe po, edhe epizodin e dytë po dish, keni zi kungla. Për qëfar kungla, moj kompira kemi zi. Kër gjës ka hongër bukëllë moqe, i ka shtre kompirat i hongër. A për një me, a kokit knash për vitin e ri. Po, valaj. Po, viti i ri pritët në restoran. A, që si ka tuni me eme në restoran, s'pas nani. Qyli, restoranti nuk është ka tun, restoranti është restorant. Ha, pedi, adin ati ko si ju pritët viti ri, shkojnë që ati bëjnë shlap e shlap, ati ko ndërtohet viti ri, restartohet ndërtimtari. Jo, Qyli, restorani është me hongër, me pi, me... Fal, fal! Me ngu muzik live se zorë kënë shyurën Ben Arnauqe. Po, valoja që love. Qka, o në vitin e ri e ka prit hatamit, ka gjujt petalke, grop e ka botoken. A, vahilje. Po, ma i... Eve une që e kom prit vitin e ri me Ibrahim Tatlisesin. He. Jom knaq. A, po, Allah i di ma si e ra fjalla për Ibrahim Tatlisesin. E, Ibrahim Tatlini e tu i thona? Jo, Ibrahim Baklavën, Feride. Mëj, mësë ja kanë rubi e mënë. Veç vazhdo. Alla, i leqa të musti e që a i ka që ashtë të se kërë qështë delë televizor? Po, valat një e tatë edhe në radio i ka. Po, normal, Qyli. A, ja, ko menu që ja kanë bon montaj. Po, di, ja kanë marë Sabri Fejzullahët, ja kanë qitë Ibrahime. Ja, shtë si a që love se Sabri Fejzullahën se kom idhull. Jo, ta man puna ti ato me qëtelia, garanti ki. Po, që shë jo, valat, e në shaj ka di ortë gata. Pej dhe qani që t'jam si me ortë knena strofa e por ta man kryhet e di që mrinan ku moran. Ta man janë i strofa e dytë, adin që aty këqelon këllon si zakonisht, aty të ne e di që unalen ata. Kot janë i strofa e tretë, e di që mrinan fosh Kosovë. Kër të ban, tak, tak, e di që u krykonga dhe mrinan Prishtinë. E, që to me qëtëli, e ka të këtheni qka, a jonë të njëjtë atë konga? Ja, të është instrumental janisim. A, bravo. A din qka qyli mësë më dili shpitemës shumë se për vitin e ri kem ka bisedojmë. A po, hej, zëtë sa baljona ti kena fri me hatamin. Për një me, më si ka qkri dhe naj petartë ndorë. I ka shpërtej, për si ja ka nisë, ajo shtra vili, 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 dengë.
shumë ishe kap... Mi shpak, test, një dy. Mirë, më roka një jetë mikrofonet. Jo, mikrofonat mirë, jo, investis je mirë diçka. U për një me qyri që më kalzove, për atë hato amina, për disë ja ka shpërthy ajo në dorë. Po. Beograde, kom një në haber, një insani ti kishë shpërthy në dorë, tre gishtat ja kishë këput. U, gjenohi, po mirë, ko ka konë bo? Shumë breje kapacitet? Po, ja, kër gjosim konë kapacitet 2008, qka janë që tash kapacinon jam? O, ti ko ke kapacitet! Shkova une. Ja, kësham larë se une po shkoj. Ku po shkojsh, budalit, apo tu të shitri hatamja? Veç pak, a më doke që the budalit? E vet, ben bëjle konu shtëm, bëjle së i lyrëm. Ja, kësham larë, Ferida, abla. Ja, kësham larë, valone, pëndi. Everything, everything.